shikues të nderuar, po filloj me emisionin si të shosh, televizionin DTV, po ju përshëndesim, inshallah jeni mirë. Milazimiku, urna përshëndeti. Mi mroma përshëndetje për gjithë teleshikues të DTV-s. Abdullah një dit, pa e gjithë rukë i kulli qëto. Po, pa shazë. E thash, ne të më tha kolo. E ta këmë prubër Abdullah do ujë pe bjeshve të gjëguzit ujë dea, e si ta pishë që to më kulli nuk mërten. Po për që ta ma pruna? Por që ta ta këmë pru Abdullah, hajde shola e pim për të mire për gëzime gjithë më njërë. Hajde, faliminerës, ja valoj, mirë është mi pas ujtë nga të nimë me Milazim Miku, kolli, murë të thash netu në kolli, edhe lepo mu që një spirë, tek, mi pas ujtë nga të la një deja, ko ka. A më ujtë po ujtë, nuk po hajgore ujtë? Jo, së është hajgore. Pe ma e bishke. E shra zotën edhe unë e piqes pak të më qilonë gjithu se miro. Milazim Miku, i mi ka kalojmë do ditë fështira. Sot e pej djeshi nuk jam kërka. I mi ka përjetojmë armujat që po na i kryojnë. Kur thëmë po na i kryojnë, të janë njës pej Rusije, e dejnë Serbi ka slavë e në qupesh. Po, për mës me fol, hava, unë na do me ngu do lojme qëtu. Qa ka ndodhë tash, qa kem tash të rejtë? Në ngujna, Bradullah, se ko gjënë gjëto puna. Hajde. Një numër i konsiderueshëm i personave të maskuar janë pjesëmarrës në protestat që përmbahen në veri të vendit. Informacionet që vinë nga Zveçani thonë se këta persona janë të pajisur edhe me koktej molotovi, për të cilet ka dyshime se po qëndrojnë në gjendje gatishmërie për përdorimin e ti. Rëmikë. Këto në shqetsojnë fort, po une një diqka s'po mëjmë i kuptu. Që 25 vjetë bërëmik, na vereu në kemë të kupu. Jo mrena Kosove, jo vija administrative, jo kjo, jo bohet nesere, mas nesëtrije, sulma ka i herë, shko me në regullë, këtheue, e kanë bo që 25 vjetë. Nuk kanë faj as ata që dalin aty me protestu se kanë harru që janë Kosovë. Se aty s'ka frimu bashkur gjoshqe. Me nuk janë të mira këto që po në atrazojnë ka që shumë. Se na djemë t'i kemë atje. Djemë t'i kemë mbrojtje. Po për posa saj, janë edhe këfori atje, po këfori Amerikanë. Pozicionu. Me flamurin, qita, me qita ylla e kemë bo për hatër tyne, se na kemë pas flamurin. Kemë pas flamurin ku që zedhe flamurin dardan. Edhe kemë mujtë, vish më ngullat ditë, kur është palë panvarsia, me thonë që kjo flamurin. Po krejtë bota kanë thonë duhet, për shkak minoritete, a ta, këta e kanë vizatuat far flamurin, edhe ata mik nuk e kanë vendosë aty, se më falni se meta të i bo kanë se pe emocioneve kanë. Nuk e kanë lonë mu vendosë aty, po i kanë vendosë flamujt e Serbisë. E tash, me qëtë sulmin që jo bo, që tash, se nuk o sulm kjo. Po kjo është më shku, më shtru sovranitetin vend tonë. Po një gjithë shka, po një analiste, po një njerës partive politike, jo konë kjo, jo së është dashtu, jo dashtu, këto jonë krejtajgare. O kimi pasat pjesë, e më shku, e më vendos njerëzit tu se i ki pas në zgjedhje, i ki votu, s'ka lidhje sa kanë votu, e ta ka përkra krejt bota për me i zgjedhë që ta njerëz, e ti nuk mund është me ishti në institucion për shkak bandau, për shkak njerëzve ma kanibal, që janë, se aty nuk janë njerëz të rëndon. Aty janë, se unë e pava një intervist të Lavrovit, luftë është Lavrovi edhe interesohet që përbohet në Serbije në Balkan. Edhe të sulman. Të sulman se i ka njerës dhe vetë këtu. I ka njerës dhe vetë në Beograd e i shtinë ata. Të hajde, ta është më nalja. Për si në shku atje, edhe duhet mi shtru suverenitetin. Po
Nuk po muna mu pajtu, bre, mik, edhe s'po muna mu bindu, nëse mu pajtu, pajtova, unë s'u pajtova, nuk qanë peshe që ajo punë. Po s'po muna mu bindu, që shbre Evropa e bota, gjitha të reagim e bonë. Për një të drejt tonën që mi shtru sovranitetin në atë vanë, edhe mi pas mirëqenjen qytetartë, serb mas pare aty, si jen, ata janë të kupum aty, ata janë sundum për i bandav, mi pas një sovranitet aty, e për nësulmojnë, neve për nësulmojnë, për thonë, pse i një shku, atje shka kjo punë, që shoshtë kjo është. Mik, këto janë trona. Sot, janë të rëzikum, se aty kanë gjujt me Molotov, aty kanë gjujt me, kanë ofendu, aty ja kanë shpërthy gumat, kjerët gazetarve, aty kanë gjujt e ja kanë thuj gjamat, vetuarët gazetarve, aty kanë sulmu gazetarët, gazetarët shqiptarë që janë Shqipnisë edhe të Kosovë. E, me anë këtë situatë, unë nuk e di politikën mirë, po na imi të e folë bukurim të mishë të e folë qka edhe qështë qka duhet mu bo. Për mendim temin, aty nuk duhet mu të rej. Për aty nuk duhet mu të rej. Përsa kem fuqina, përsa kem fuqina, dash mi matë barametrat, a mundë dhe mas mundë. A për si së dasht me shku me hi, aty o dasht bërmek me shku me hi. Jo është, veri, është pjesë e Kosovës. Po jo bre nuk është pjesë e Kosovës, deri sa nuk ka frimu kur gjo është qepat. Deri sa së ka pranu bashkë me kur gjo, as me flamur, as me shkollë, as me kur gjo, hish. Që ata shqiptarë që janë që atje janë të rezikun për i tyne që 25 vjetë. Pej mas luft e këne janë të rezikun. Çdo natë, çdo ditë, çdo sekonde, çdo orë. Kjo është, kjo inshallah përfundon me të mirë. Nuk kam unë, nuk kam qef, as nuk ka asni qytetari i Kosovës. Nuk ka qef, me ndodhë, eksese, me ndodhë. A, për si s'duhet me shtru, sovranitetin duhet. Abdullah, është vërtet që është pikë ndishme kjo çështja verit, që disa herë kem bisedu këtë punë, edhe po dihet që kryet e kësaj pune është në Musk, në Rusi. Pe aty e niset e vjen, reflekton ka, se Serbia bashkë me Rusin janë të interesume me destabilizu Balkonin, këto du me ditë, edhe Evropa, edhe venet tjera të botës. Por veç Amerika që pe din këta tjetë për mdukët pe i neglizhujnë, ka pak senet. Aty ka flamoj Serbis ma shumë se një gjdo qytet Serbis dhja ke vrejt atë pjesa jo. O, bre, mek. E në bol, gjdo ushtore dhe gjdo paramilitore që u konë Kosovë, u konë qaj flamur që kanë bo masokra në Kosovë. Se po lirë në të punë e flamurit që thati. Edhe neve në i kanë imponu që flamur, por na shteti Kosovës një jetë me qitë bajrak që o që tashë. Edhe ky flamur duhet me valu atje, sa është i shtetit Kosovës. Ata që ako institucione që jënë kona atje, ata kanë do në dërheqe në tërhik për institucioneve, e vetëmja fuqi që është atje edhe i vetëmi institucione jënë në situ në speciale atje, që jënë dy boza vendosë atje. Pra ndaj na du me posë shumë kujdes që atë dy boza të unat atje me kona të. Në momentin që të rrigjën dhe që aty më veri shkoj s'ko, mu aty kur gjak. Jo, pra me nuk shkoj po, në anaj me si të speciale të unat, djem më të mije të unë, sot jënë të vendosë aty furësat e lice, që e mbrujnë rrenë dhe qëtësin. Ata nuk kënë shkuat e me mbrujt dhe shqiptarët. Ata i mbrujnë ketat popullot atje, për që ata është edhe misioni dhe qëllimi të une. Pra ndaj, kështë me qenë mirë, bre Abdullah, që aty në djemë atje, me i përkrohe, me i nimue, zboshku me tona furësa tjera, relevante që janë, e me posta ta një përkrohe dhe një dignitetat. Mik, aty i kanë bo në kjerë Amerikanë, ja u kanë bo shajën e Rusisë. Mik, aty në tankat policisë, Kosovës tonën, ja u kanë ngullë flamurin Serbë. Mikë s'kanë lonë gjopë kur farloj pa përdojt provokimin. Po, une
po lutna dhe po dëshiroj që me përfundu mirë kjo ngjarje. Kjo jo nuk kanë veç ngjarje, po kjo është me gjetë një term më të mirin, kjo është emi një situatë omerole. Qysh për këto sene duhet me i bo pahinjat. Kur të hesh atës, për mendim të emin. Inshallah që ta djemë që atje në kalojnë mirë, inshallah nuk ka në eksesin, a qenë se kanë mi kriju ekseset. Ta ngojmë në e lëmës. Deputetja e Parlamentit Europian dhe raportuesja për Kosovën Viola von Kramon ka dhënë sqarime lidhur me pyetjen e saj drejtuar policëve në veri. Çfarë dreqin po bëni këto? Kramon u ballafaqua me një situatë krejtësisht jo të duhur dhe të frikshme. Qëremek, kjo eurodeputetja është zoj mal për Kosovë, Parlamentin Europian. Kjo është e respektuar pe popullit Kosovës. Për shumë arsye, e ngrit zonin atje ku duhet për Kosovë, fletë atje ku duhet për Kosovë, që Kosova demokratike, Kosova është shtet pro-evropian, Kosova këta, për liberalizim vizau, sa muju qoj kënë kohë me bërtitke, dhe thotë, po, kur shkojnë veri që tash, e ngova të i thonë policit, që adresin për bëni këtu, ma mor mendja që kohë masajnë veri së kështë qenë kur. E që 25 vjetë, që 24-5 vjetë, ma shlirimit këtu, e mos me shkel, koma atyne, aty, e mi ditë që aja mi pa ditë që atë që ka kanë bo ata aty, që ti kanë kalë me kufi, ata i din, po i din si përfasisht. Jo me konë akteri njëjarës, aty vendit. Aty kur o djek, kur jënë djek pikat kufitarë, kënda është krejt Evropa, bota me konë aty. Edhe me thonë, pse u djekën qëto? E mi ditë arsynë pëse u djegën, pej bandav ekonomike, kriminale, gjitha tyne. Po, nuk ishte fjallë e matëne, e përmbajtëne, nuk ishte fjallë e mira jo policit, që një policë ka urdhër, më shku atëm i thonë që adreshin për bënd të këtu. E në zgjedhe i mi dalë, e ata nuk lonë ata me hi kryetarët aty, ata duhet me shti kryetarët dikush. Si mi dalë zgjedhja, e në legjitim ata. A i ka marrë një, dy, a tre, a i s'është rëndësishme. Pse a kanë më shku kafe, ata në përqajtore, me kryjtë dëtyrat e kryetarit komunës, a? Po, mu do ka e fjallë, sa aja është meritore shumë. Aja meritore dhe në pikën e funde. Po, pak një fjallë irrituese ke. Nuk ki që ka fletë për ato. Ajo gjitha meritat pozitive i ka. Sot, të qysh, sot, edhe Evropa, edhe Amerika, i thiri edhe kë ambasadori i shkun, veç dë kryetarët e zjedhën, dë si shkun, jes, me këto e në lojna bukur jotë mira, po të thiri ambasadori shko, po të thiri ambasadori Amerikan, edhe ata than, dytë vetë vendosjes, nuk i kanë shkun në take. Ja bremek nuk luhet me dishka që është fitu me gjak, nuk luhet me shko respekto e këtheva peta atje në vanë tonin. Shko respekto, po shko respekto të miki, maj mirë jyti, po shko marlo a peta atje. Po jos, po i shko ju në ambasadorit. Qfar politike, më ka të meru kjo politike. Më ka të meru. A përsi së dash më shku aty, o dash të bukur ka e, jo tash. Edhe tash, po tash vonë. Po ma mirë vonë se kur. Adullah Peshosje, pak i... Në shqetsumë që jena krenë këtë rastë. Po, vallohi, marmik. Jena të shqetsumë për këtë situatë atje. Na i këna thonë disë herë dhe prapë e thëmë që këta din me inskenue, me pregatit cene. Sigurisht ojë na evre deputetës, ku me di që i kanë thonë ata qyre këta furca të qysh për provokojnë situatën. Se këta din me inskenue dhe me... Mi amush me në asoj kërë shku e ka pashtu, ata djemë të një në të rujtë rrenën dhe qëtësin publike, misionit ty në oqaj. Nuk ka nevoj me i thonë kërë kërë shka i e të bo, sa e është të krytë dhe tyrën e vetë, se e ka një zingjirë komandus që dukë shka unë shko e rruje qatë pjesë aty. Dërso sa i përket këtyne inskenime tjera, këta me këta farë koktejlë më lëtuve, këta
është e vërtit që këta munduën me çdo kush me mbrojt atë pjesën që mos më bos rënë dhe qëtësia atje. Sepse aty ne ju prishëm barazime të një, nuk ka mu me hije, me dole, mal, pa dogone, të li loj, që ka zbohët aty të li vjedhe, të li edhe aty ne o prishë barazimet. Po edhe vëqici... E qëllimi i ty në është, mos me oprish barazime, po me kun anarkiji. E kur anarkiji, ata të një bojnë që shdojnë vetë. E është e vërtet, bre Abdullah, kjo që po thuti që vëqici i komandon ata. Kjo drejt për drejt pej vëqicit komandum, shko bani qështu, a i firri qështu në na kur kena atje. Premëtën. Premëtën që kena Beligrad. Me autobusa, me ushqim, me krejt, me... Ili u këshin bani mu dhe do autobusa tante, më stharoj me kalzu do kompani, i kanë qu dhe në Beograd. Ata i kanë transportin, ja u ka paguaj që a zanote. Ja u ka pagu, se me pagu. Ma vremek më si a Abdallashës, po është zotën, ja u ka pagu. Po s'duhet marrë me qu e... Po leja atë punë se nasime me nuk drejtësi, po këto kompanit, do ishin arsitu, jo, s'kem dite, jo, kem dite, po... Ja, jo, dite, jo, hopë, që asu dite për që kanë me shkuat, ja, e mi ti ku kuni firën për krohet vëqicit, se pëtën me buoni parti tre. Do thotë për me poaj të akotin e vetë ku është e qka është, a i shteti o shtetë, i ko fundet e vetë, a ja u ka siguru transportin e ushqimin e me ditit e krejtë. A i ma menë kur ashtin kë njerë për Beligroti, e ma ishtin miting në fushkësuve në Gazimestane. Tash këtu së po mërën me mojtë, po pithirë në Beograd, ati hajde për kranë. Po, atje. Edhe qëllimi ti në ome me mojtë për shtetin edhe në ditë, me që ta... Po, me qëta me qëtë trojtë sërbë që tu. Me qëtë trojtë sërbë që tu, po pjesa majmole e popullotës e kanë poqi, nuk e ko mirë askuj, se kjo e ka poqi për shetë për shtiti kadar-kadal, e ta është hajde kishe në aspektin patriotik, për iftoj këta që me madhoni për kroje. Unë e për që dikun dhe shu Abdullah, të në është ajshe edhe ma holgjit. Ja, mirë shumë, po nuk e kem punën mirë atjese. Edhe të ngoj me ilaj. Kryeministja sërbe Ana Brnabić ka deklaruar se situata në Kosovë nuk ka qenë kur më e vështirë, ku ka pretenduar se ishte i bërë në shumë reagimi i këforet, dëtyra e të cilit është mbrojtja interesave dhe paqës së popullit të Kosovës, e jo si shtha ajo mbrojtja e uzurpatorve. Qërë, na i përmendëm shumë këta. Jo, aje, jo, kjo e ardhëm dhejtë e kjo kryeministja, të kjoj burri kryeministri, se kjoj burri është. Ta apishe me këqyshdin me vajtu se këfori ka intervenu vone. Këta me ko janë të interesu më atyën, mu ishin në shfrydzur asin mi këthyjun mikunat. Mi këthyjun mikunat dhe i herë dhe gradualisht më konë aktivu unë miku këtu. Na, po thëtimi për pace, për ase vetë i bojnë të skandale, pe i Rusie këne, a i nuk ishë reagu këta i Lavrovi atje. Edhe në luft është aj. Këta në mu ishin me bo diçka në qitë farë situate, mësë shënë varlojnë atë më dha, e mi këthy që atë unë mikë që atë, me thonë asjo, asjo, po o konë unë mikë, u këtu edhe të vazhdanë. Nëse ndodhë që kjo, dje që i mi këthy fix para 25 vjetë. Nëse në ndodhë që kjo, e kemë bo hapi në keqë. Këtu tash është bo kjo, duhet me shku dhe në skepë. Qëka tha Brnabićka, qëka tha Vučićka, qëka tha e tjetëri, kërejt jenë parënsishme, se kërejt këta jenë skenarë, këta i kanë bo skenarë, për me ndodhë që kje qëtu. Nëse, qysh bremik gjuhen me molotov, qysh bremik qohen e gjuhin me senet në dyta gjuhin para shkallët komunës. Mik na kem kalu në për etapat ndryshme, na imi konë të kupum krejt, po na për ne shqiptarë të thirë një grevë e ka bloku krejt Kosovë. Për ne shqiptarë të bo një thirje, po jo me bokë si qaplam, ashtë si lojnë, ashtë se ishin i rritu populata me bokë si senë, po këta si rrituan, si e në dytë. Kjo tash, do në më kalzu, tu tash su kur cicmes ku të lunë dikush, cili pinzanat për lojën aty. Veç droja është edhe i shalas ndodhë, me na mu këthy në amrapan edhe herë, që kasë. Që të rëgjohë s'ka këtu. Po,
Po dihet ku për morën kryt këta kësoj pune, të Bërnabiqe, të Vërsiqe, tham edhe maherat këtë farë pune. E kushatuj frimzu këta, e kushatuj shtime i bo këtë skrina. Mirë po këfure e ko për detyr me ujt kufet. Dërso për pjesën e qytetit aty, është policia. Policia, normal. Do thotë, në atë pjesë, pjesën e kufin të rrën këfure, rrënën edhe qëtësin publike, rrën policia. E atyne nuk e di që ka po i pengone e punë, mirë po kuro këfuri Amerikanë aty para komune, nuk besoj që këta guzuin që ashtu me u. Tu i prejtuar në Abramek, tu i prejtuar në ata është politikë. Se është politikë e tyne se komplet ushtrinë ka qitë në kufi rrëth e rrëth Kosovës. Ato e në lojnë atë. Ka jënorë pej shumë jënorë në Kosovë, i kanë po këtë altu blindat e tyne rrëth e rrëth kufirit i kanë qitë. Po, i ka shpenzua dhe do lek Badiova, se ajo ka vjeqe 2-3 erat. U zhjoj, e... Bre Abdullah, që thati, porësia janë luft me këtë butën, po, dhe e po i bjen... E tash për i bjen men, më morë edhe me verin e Kosovës, nuk e di sa ko logik e pun, pa ajo në tinerisht pun të vetë, ati i ko luk e me pëpëllët vetë, e tu bu masok e tu vro pëpëllët pa fajshmë atje, do thot i pas kam i të mara kalle me bogjën e cipëtu. Se këta nuk njihën kur, këtë buta i ka po kush janë e që ka bujnë edhe prapë dhe thëtë këta nuk njihën me bo kësi farë krime, kësi farë. E këtu senën nuk besoj që kanë mo rasin me bo aty. Inshallah, jo, kur. Tanguem dhe i lemës. Ish Kryeministri i Kosovës dhe Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, janë përplasur në Komision për Bugjet, Punë dhe Transfere, ku e ka quajtur mashtrues dhe të pazotin, Ministrin e Financave, Punës dhe Mirqenjes, Hekuran Muratin, teksa u shqyrtua projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjeve që përcaktojnë shumën e beneficionit në lartësi të pagës minimale. Ndërsa partit opozitare kanë dhënë propozimet e tyre që paga minimale të jetë afër 370 euro dhe të përfshien edhe veteranët e luftës. Qërë vërëmik, se mirë bo që i ngumë këtë lenë tjetër, u largumë pak, se na nuk mu i largohë, mendin e kema tje, po qërë me shka ndodhë në demokraci, edhe në demokraci kjo është e mija. Po i thëtë kë, zotnia, po i thëtë ati që 2 vjetë e gjysë veç mashtrime, aste një hapë nuk e ki bo, nasë në lishtë pagav, nasë ku gjo heqë, kalzona shka ki bo. Edhe ajë zëtënia për thëtë, ju e keni prolongu, ju opozita, se keni votu, e keni votu, se keni votu, po është më rëndësi që na populata, populata që 2 vjetë e gjysë është ka e pret një listë poga. Populata është ka lifton me ka 2-300 euro në mujtë. 2-300 euro në mujtë bërë mikë, shkohin bërë një marketa, shkohin diku, po qifti këti për djallit, që për u dheqë ekonominë në Kosovës, është mirë bre, po nështë ta shkanë, po ka, nështë ta këtë bëllë, ka, me hije, me këshyri herë, kur të hinë e merë një kjesë e senë në market, sa po i kushtanë. Edhe me shku në shpje me logaritë, që bënë qytetarë i tjeshtë, jo vetë a që bënë, se a i vetë ka, jo komisioni, jo ministrë, jo, ka bëllë, po me a logaritë qytetarë i tjeshtë, rrymen, ujnë, bërlogin, internetin, shka ka mu me alogarit edhe me mshu viz sa duhet me imet ati me hongërbo. E që atëherë mu ullë edhe me ju drejtu edhe opozitë, se opozitë me thonë shpejt t'i bim kësa i punë e mrapa, se janë zërë populata. E jo bre me thonë, jo, vallaj, nuk pishtini veterante, jo, këto e, jo, me qupluhën a neje, këneje, vish mi prolongu, mes me hec a i ligji papa. Sukur me na pasi nati qeveria jonë, këti populli. Sukur me na pasi nati këfar ministri, këti populli, ka shtë gjveshën për identiteti që një kafe kur duhet me himi pi është një erë. Dhe t'ja shtin lapë që në kafet matë vogla, që në kafet vish kalimtare, një erë aki. Nuk po thëmë luksuze kafe. Së luksuze kafe dhe në 2, 3 euro. Aty s'po mundëm në me hi. S'po mundëm rrim në me hi. E, këzët nja, duhet mi nuk ishtin pa në kry. E dhe mësë,
aty ku duhet me ndihmu qytetarit, mos me prolongu bre, jo ju i keni, jo ju i keni, jo ti i ki, jo ti i ki, s'ka marr ti i ki, ti e udhëhet qeverin, o vlo, 51% i ki. Kur dushe që shtin parlament e që gishtat, e vëta. Me gjithë që ka një kënja 2-3 deputet i ka mund, i pak s'pa mundet bashkështu, edhe të veteran të luftës. Mu mërë mirë, opozita kështon minimumi i pagës minimale, 370 euro. Mërë mirë Shqipëni marë 900 euro ishë rogë mesatare. 900 euro Shqipënia kishë mëri në rogë mesatare, që e pava në televizor që do njeva. E na imi të i liftu për ka 2-300 euro, 3-400 euro. Tu se kem la duhet krejt. Sa hina, po kem ma të lashe, bre la, po për që atit si kemi këto të lashe. Që 2-3 vjetë, po dash me hec pak me ekonomi. Jo me ju dhe shtesa të mive, me ju një mu. Jo për t'i paguj 100 euro rrimi, jo për t'i paguj që tu, për t'i qes në social që aty 100 euro. Lene, marë këto punë, zë valoj, i mi lodhë. Abdullah, që so jena të full këtë punë në kësoj pogës minimale, e këna full një 2-3 emisione. Mi dhe më thëshë e ti të kam tikë, që ajë budgete, që ajë pore. Qëllimi i kësoj punë që vazhdimisht e këna potencu është që më bu ajë ligji pogës minimale. Edhe më zbatuaj e me janis njerëzit e më pagun bosat i ligji. Se që so pëthujna, vëlloj mre në kuve shkurt nëse se bën, a këta ikën, gjysa veç jënë ikën, dojnë për këtuit, e s'ki kujnë dhe mja botën. Jo, me s'ja bo heq. Me s'ja bo heq, kur shkujnë atë, a i s'ki nevoj mja bo heq, a du me po sytë që so, po apelujme, ej, rriti pokat. Bënë në rrugë dini teshme se njerëzit po ikën për këtuit. E na pak pupëllim këtu. Kër shkojnë shumitës, atërë të që akime bo këtu. E që kjo kënë qëllimje nuk ka nevojnë me prolongu senet, e më morë që ka u bo përpora, se nuk më nështë në vazhdimësi me alunë fojnë që ka bunët të që 3 vjetë për shtetë. Hajde, e ki e fërësën, e ki deputant parlament vëtuë, që aprovuë ligjën, e ki e shumisën e parlamentit, e ki qeverin, e ki presidentën që ta në shkërun, e dhe, bëne, që ka për vënën, që ka për prolongën. Në vërtet është. E saj përket, e folëm edhe një ditë, bre Abdullah, punën e veteranëve, po që ka për kopësh aty, ajo është pjesa ma elite këti veni. E ti përja vajshë 170 euro, ku ka bu nomi, e ta është përbujna pogën minimale, po këty nësë... Këty këta s'peshtime. Këta s'peshtime, po që ishë mërë më s'peshtime. Po marrë ja zotë. Po këta vdu më s'peshtime matë po. Matë po është. Jo pja u bom një ligjë të veçanë. Po që farë ligjë mërë ka për aty në 500 euro me abole e lo pak. Jo s'peshtime këta. Po ku ka lëgjim këtë butën veterant e luftës e kanë respekt në jënë numër në. Këtu të na, jë pe i bom, jë jënë shumë, jë jënë pak. Po këtë publikosurë vëzë konë luftë. Qëka ki atë, hajde që po thuë, verifikoj këtu sene. Po dhe... Po me prolongu këton nuk bënë mu. Unë dhe ishtë... Këtë do të shumë shpejt. Me aprovu këtë ligjë e me janisë e në bostë i ligjë me... Normal që janë edhe pozitë, diskutuat e ja lidhën krytë, këse me qesin këtë mund që është do të mu pagua dhe me kry këtë mund sa ma shpetë kësha thonë më rratë dëla. Se au kemi natin a mëratit a skërkuja, së qeveris, qila qeverit dhjenë vishë me mujtë, qërak i bëjtë, edhe jëmë mas tyne, se e kanë fitu zedhjet, edhe asë një herë me asë një mrapavi asë pretendim. Po ku mundi me punu, punani, vërë Allah. Të ngoj me lajë. Mbi 400.000 euro, rrëth 70.000 qytetarë i kanë marë vetëm në fillim të këti viti si pas Bankës Qendrore të Kosovës. Kjo si pas njësëve të ekonomisë është rëguesi me i mirë për mos stabilitet ekonomik në vend, derisa si pas qytetarëve qmimet në tregë vazhdojnë të jenë të papërbalueshme për të jetuar. Qërëmik, tu jënë ka barabat dhe njerëzit jënë ka jetojnë me kredina. Me hi kredit me jetuve. Me hi kredit
e me hongër buk, e me jetu. Me mbjetu, bile bjen. Me mbjetu. Me mbjetu i bjen kjo. Se nuk janë gjana që s'na vynë për gjithë ditë mi ngullë ka i baskidi ku. Se na nuk imi komod që ashtu se kem rrijat luksin që mes me bo lasë me prej 5 vjetë aty a 15 vjetë. Po më rënda një viti kem nevoj me renovu dishka, me bo dishka, duhet më shku me i kredit. Inflacioni madhë, se pithon ekspert, inflacioni madhë. Në për tana dyqanet mik, në për marketet mëdha që janë, shkojnë gjanat elementare që ju dela fati, që i marin ju dela fati, ja ngarkojnë punëtorëve që i kanë aty në për markete, jo i ka dala fati, e konë ti për gjesë për këtë punë, ja zbrit në rogë, ja hek, mek, nuk e kem punën mirë, nuk kemi të sinqert na, nuk kemi, pëtut na si mi ka e domë shtetin marlo, me tana këto veprime jo të mira. E me hi njerëzit kredime, e me mbjetu, nuk ka këtu pardon. Tash mundet me mkap dikush për fjallë, unë e di që kredi hinë edhe me marrë nëjë banim, edhe ajo është eksistent, mi blej banisë. E mësë me jetu me qëratë, se s'mu e më rrinë me qëratët, pilaj me kredi e bëvoj dishka, e i kanë shti me këto jenë loj piramide. E i kanë shti mik me hinë për kredina, jo zero kamat, jo kjo, jo ajo, i kanë fut në për kredina, i kanë ble njerëzit ka pak banesa, si kanë pas qare, tash ka stak nuk gjithë shka, o rokë së rritë kom, produktet jenë shku hava, nuk ka nevoj ekonomist i fort me punë. Këtu veç që to që ti në bazë. Jënë shku e ka ble një banes, që dashtë mi ble, duhet mi ble se duhet mi jetu një rrëvë. Mos mi ble duhet me pagu që ra, 3-400 euro. E tash, me hek në rogë 3-400 euro, të taj se po hi kredi e i pagu i kredin me të qëto 3-400 euro. E e merë për 15 vjetë, a i 10 vjetë, se s'ja mundëson kërkush kërka. Hine e merë, edhe jetë në të duhet 15 vjetë, 10 vjetë me pagu kredi. Me pagu kredi për një banim. Për me banu, shteti jam i bindun që gjdo shtet këqyrë me mujtë populatën e vetë, me rahatu edhe me mini vetën jo të lodhun, po të mirë të qëndrushën. Jo mi shkund kredë bre me, e tash shko pagu i kredija tje, bënë ato, pagat kërku, malë e rritë, kjo asë janë njerëzit, Klodhën. Qyra Abdullah, kur kush në kredit nuk e në përgjerë. Po përshka kë tjo stabilitet ekonomika, du me hi kredia, du me mbjetu të qysh. Edhe me ushqy, edhe normal du me regullu pak edhe jetën e me bodi shkasa, të ju në vjetru senet e ka nevoj njeri qdo dit për ma mirë. Mirë po me hi kredia, me këtu kamota që në matë mojët në Evropë. E laj veç, ato kamota veç e varfrujnë këtë popull. Veç e shtinë bëjtë shumë e ma shumë, këne rrugat që në rritë, penzijat jo, kurgjë jo, aj, që kjo varfrija popullit. Që kur hinë kredi me një kamota arsyshme, edhe investonë, atë jenë përëndim, po thujmë, blena kire për 30 vjetë, kire ekologjike, me baterije, mës me argjit, ajo lukës për njëve. Na nuk jena të hi për atë falukës. Jo, jo. Na kjo popullot të hije në kredi për me mbjetu. E kjo shumë e dhejmë, me da Abdullah, 70% kësoj popullot e në kredi. Kështë kredi. Këmë thonë edhe disa herë, pa thonë apet shqyrë do pore, i kjem tup që aty. Po bre, qërë që ato pore? Pe han inflacioni për ditë, saj han inflacioni, rritja vre që atë rruga, që atë penzije, që aty në veteranve, rritja vë ka pake, në tjetrujnë ata, në tjenë sa do pak për në me javë zbutë këtë varfrije, këtë skomë që është, e mos me do njerëzit me hje keqë, Bavdulla. Lumë goja, na dëshirojmë edhe pe jo dhe këtu, ishala kalojnë mirë që atje qëtësohet situata, shkonë në favor të shtetit Kosovës, edhe duhet më shku pa tjetër në favor të shtetit Kosovës për qita edhe në shku atje me nërë randë regullë qëtësi. Edhe ndërkomtarët e bota nashem e një sytë mirë, të shpejt drejtona popullas, nashem e një sytë mirë,
edhe kuptojnë ata situatën, po kjo është, unë e pikuptoj edhe botën e krejt, pikuptoj që këtu e në politika ma madhore që na duhet me menu bukur shumë e mja qilu. Po na kem hallin tonë edhe dim ka në kem kujshi. E na person të ju përshëndesim e ju urojmë gjithat mirë. Natën e mirë. Para se me përshëndet, Abdullah e pe me këta ujë nuk të mërtej kullit. Ja, dhe, se mërë kullit. E pi u ideja se kullit nuk të mërtej më bre. Abdullah ja, se është ujë i mirë. Po e piva, piva. E në pavet e pas po mirë. Falem nërës. Notën e mirë, të leshikus doshër, e për të mirë e përgzime, gjdo herë, u takushmi.